Municioni, i cili ishte dërguar në Siri dhe Irak me qëllim stabilizimit dhe forcimin e qeverive të atjeshme, ka përfunduar në duart e militantëve të shtetit islamik. Këtë fakt e vërteton një raport i Conflict Armament Research, sipas të cilit Shqipëria renditet në vendin e 15 në listën e prodhuesve të armëve, municionet e së cilës po i përdorin militantët e shtetit islamik. Ky përfundim është nxjerr pas analizave të municioneve, të cilat janë prodhuar në 21 vende të botës, që nga viti 1945 e deri në vitin 2014. Shqipëria ruan një pozicion të mirë pasi militantët e ISIS kanë në duar armë nga vende të fuqishme si Kina, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia. Një pjesë e madhe e këtyre municioneve ka qenë në posedim e forcave të sigurisë së Irakut dhe Sirisë, të cilat më pas ishin rrëmbyer nga militantët e Shtetit Islamik, thuhet në këtë raport. Nga 1730 lloje të municioneve, të cilat janë analizuar, 142 prej tyre janë prodhuar në Serbi, 445 në Kinë, 338 në Ish-Bashkimin Sovjetik, 323 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe 154 në Rusi. 9 lloje municione që përdorin xhihadistët e ISIS janë nga Shqipëria.